Këshilli i lartë i prokurorëve u mblodh këtë të njëjtë për të zgjedhur kreun e ri të SPAK. Ky i fundit do të pasojë Altin Dumanin, i cili më 18 dhjetor do të duhet të largohet nga detyra pas një mandati 3 vjeçar. Në garën në të cilën morën pjesë 4 emra, konkurruan prokurorët Elvin Gogaj, Adnan Xholi, Doloresa Musabelliu dhe Klodian Braho. Gjatë mbledhjes, secili prej tyre shpalosi programin për të cilin kishin 45 minuta kohë me pyetje dhe nga anëtarët në sallë. Përveç anëtarëve, e gjithë mbledhja u monitorua edhe nga përfaqësuesit ndërkombëtar. Pas 5 orësh, Këshilli i lartë i prokurorëve votoi Klodian Brahon dhe ai zyrtarisht është kryeri i SPAK, post të cilin e fitoi me 7 vota, ndërsa Adnan Xholi ka marrë 3 vota. Një vot shkoi për Elvin Gogaj, ndërsa Doloresa Musabelliu nuk mori asnjë vot. Klodian Braho do të ketë një mandat 3 vjeçar si drejtues i SPAK, duke pasuar kështu Dumanin.